Sunet është me vesh njeriu, qoftë për burrat, qoftë për gratë, rrobat e vendit në të cilin ai jeton, me kusht që mos të zbulohet avreti, që mos duket, mos të jenë rroba të dukshme dhe të mos përkufizohet. Mos përkufizohet. Gjymtyra kur veshet cetra, ajo duket që është gjymtyrë, mirë por mos më kone lepitur e ngjitur me trupin. E në këtë pjesë duhet me pas kujdes shumë edhe burrat edhe gratë, sepse kur rroba është e lepitur për trupi, i përkufizon gjymtyrët e trupit, konsiderohet sikur se mu dog trupi. Andaj nuk lejohet më fal me ta. Dhe këtu e tërhekum një vëmendje për ata të cilët falen me pijama të ngushta veçanërisht dhe një gjë e tillë nuk lejohet. Ajo e cila përcakton modelin e veshjes është që besimtarja me vesh një rrobë e cila është e pranueshme për shoqërinë, nuk i bjen në sy, për shembull që ngjyra tepër edhe e cila nuk është e zakonshme më vesh, gjithashtu nuk preferohet, është e urryer në gjë të tillë, sepse ti bëhesh objekt analize. Dhe ti nuk duhet për më qenë ajo e cila bësh objekt analize. Qoftë duke vesh rroba të ngushta apo me ngjyra provokative, qoftë duke e tepruar dhe mbuluar vesh rroba të cilat nuk janë të njohur për shoqërinë, e ti tani bësh objekt analize edhe pse ke mbuluar të avretin. Tani a janë rrobat prej dy pjesëve, një mantil i cili shkon deri te kofsha dhe poshtë veshen pantolla xher, a veshet fustan, a veshet mantill. Këto çështje janë në vullnetin e grave, ato bëjnë si dojnë. Nuk ka ndonjë problem për këtë pjesë. Vetëm se duhet me qenë modelet e cilat nuk sjellin provokim të shoqërisë ku ti bosh objekt analize. Kjo duhet me qenë në konsiderator. E di që dikush ka mundësi me marrë me mendime me sy kritike, me analizuar në forma të ndryshme, por na po flasim çysh janë parimet islame, edhe duke i akomodua apo duke i përshtat me normat juridike islame, me rregullat dhe vendet të cilën me kulturën në të cilën na jetojna, sepse Allahu na ka krijuar në këtë vend dhe ne duhet me jetojmë në këtë vend sipas mësimeve të Zotit xhallashanuhu. E në momentin kur feja bëhet e vështirë dhe do të me jetu në një gjendje të jashtëzakonshme për me qenë fetar, dijeni që nuk është kuptuar mjaftueshëm. Nuk është kuptuar si duhet.